Berisha paralajmëron lajmin e keq për Shqipërinë, rreziku që na pret. I shkruaj ministri Sali Berisha duke folur në Korçë deklaroi se Shqipëria ti mbyllën dyert e BE-s përgjithmonë me Ramon kryeministër. Berisha tha se Ballkani i hapur sjell vendosjen e hegemonisë të plot të Serbisë në këto zona. Kemi bër regres të madh në këto 8 vite. Nga kjo qeverisje Shqipëria u shëndrua në delen e zezë të Ballkanit dhe të Evropës. Në Shqipëri u ndërtua narkoshteti i parë në Europë. Nëse do të jetë ky kryeministër po ecim drejt bllokimit përfundimtar të integrimit të Shqipërisë në BE. E them bindjen më të thellë sepse gangsterët Ballkanit krijuan projektin e tyre mini Schengenin. E krijoi Vučić sepse e di që për atë dyert e Evropës janë të mbyllura sepse ai është një kryeministër doktrinar i gjenocidit, është i regjistruar duke deklaruar se për çdo serb duhet të vriten 100 musliman. Ai di dhe përpiqet të marrë rol lideri në Ballkan. Gjen dy vasal, Edi Ramon dhe Zaevin dhe krijoi një nism që ti kundërvihet rësisht nismës së Berlinit. Çfarë ndodh në Lupjan, nga kandidat na kalua në partner. Partner mund të jetë edhe Uzbekistani. Nëse nuk ndërgjegjësohemi për këtë, do të mbetemi ndoshta përfundimisht jashtë rrugës evropiane. Ballkani i hapur vendos vendosjen e hegemonisë së plot të Serbisë në këto zona. Katër lirit askush nuk i zbaton më shumë se BE, por kur vjen puna për shkëmbimet ekonomike i ka me kuota. Asnjë vendi të BE-s nuk i dëmtohet bujqësia. Imagjinoni të vërshojmë prodhimet e shumardis në Korçë e Tiranë. Çfarë mbetet fermerëve të Korçës kur ata kanë subvencionuar 10 herë më shumë se Shqipëria për bujqësinë, ka thënë Berisha.